Detaje tjera për skandalin e onkologjisë, pacientëve me gjendje shumë të rëndë u shkruan terapi të panevojshme nga më të shtrejtat. Lidhja Europiane për ndryshim thotë se ka takurci me Arben Taravarin, por jo edhe marveshje. Krerët e Komisionit Antikorrupsion thonë se gjykatat i ignoruan 56 nismat të tyre. Qeveria do të ndaj mbi 4 milion euro për blerjen e intervereve nga qytetarët. Shkues të nderuar, përshëndetje. Prokuroria ka kërkuar nga gjykata penale që dy ish drejtoreve të klinikës së onkologjisë, Nino Nasev dhe Nehat Nuhiu, të konfiskohen pasaportat dhe të mos lejohen afrimi i ish drejtorit të mjekësisë në vendin e punës. Sipas prokurorisë, Vasev dhe Nuhi kanë bler barna pa tender, ndërsa tre mjek onkolog u kanë ndihmuar atyre duke u shkruar pacientëve terapi të panevojshme nga më të shtrejtat. Nino Vasev dhe Nehat Nuhi, nga drejtor mjekësor dhe organizativ të klinikës së onkologjisë, tani janë të akuzuar për mashtrimin e pacientëve, kurse tre mjekët atyre u kanë ndihmuar duke u shkruar pacientëve terapi të panevojshme. Pacientëve u shkruar terapi e tepruar dhe atë terapi nga më e shtrejta, nga gjenerata më e re e terapisë, vetëm një ditë para se pacientit të ndërrojë jetë. Drejtorët e dyshuar kanë bler barna para kohe, pa procedurë të prokurimit publik dhe pa pëlqimin e fundit shëndetësor. Në këtë mënyrë kanë krijuar tepris të barnave, për të cilat nuk janë mbajtur shënime. Këto janë gjetjet fillestare të prokurorisë për rastin në klinikën e onkologjisë dhe si pasojë dje u arrestuan 5 persona. Drejtorët e klinikës përndiqen për veprën penale mashtrim në shërbim, kurse drejtori mjekësor Vasev akuzohet edhe për 7 vepra penale, vepra për shpërdorim të pozitës dhe autoritetit zyrtar. Tre mjekët akuzohen për ndihmesë në veprën penale. Prokuroria Ana Gogovska-Jakimovska bën me dije se për ish drejtorët është propozuar të saktohen masa kujdesi, kurse për drejtorin mjekësor edhe për largim nga vendi i punës. Nga ana e prokurorisë themelore publike deri tek gjykata themelore penale, gjykatësi i procedurës paraprake është dhënë propozim për caktim të masave kujdesi për drejtorin mjekësor dhe organizativ. Masat përfshin ndalesë për lëshimin e vendbanimit, marrja e dokumentit të udhëtimit dhe ndalesë për nxjerrje të dokumentit të ri. Kurse për drejtorin atëhershëm mjekësor në mënyrë plotësuese është kërkuar masa për largim nga vendi i punës. Këto vepra penale të akuzuarit dyshohet se i kanë kryer gjatë periudhës 2017-2022. Prokuroria Gogovska-Jakimovska ka falendëruar pacientët dhe familjet e tyre që me denoncime që i kanë bërë, i kanë ndihmuar hetimet. Njëkohësisht bën thirrje që të gjithë ata që kanë qenë dëshmitar të paligjshmërive dhe keqpërdorimeve, t'i bëjnë denoncimet e tyre në prokurori. Pas takimit që kishin të martë në mbrëmje tre liderët opozitës shqiptare dhe lideri i aliancës me kryeministrin dhe kryetarin e kuvendit të Kosovës, Lidhja Europiane për ndryshim thotë se ka dakordsi me Arben Taravarin, por jo edhe marveshje. Ndërkaq, ministri i shëndetësisë Fatmir Mexhiti thotë se kryetari Taravari ka zhvilluar takim edhe me kryetarin e BD-s, ashtu sikurse edhe me përfaqësuesit e Lenit, ndaj nuk kanë asgjë për të fshehur. Lidhja Europiane për ndryshim thotë se ka dakordsi me Arben Taravarin, por jo edhe marrëveshje. Pas takimit që kishin të martën liderët e partive opozitare shqiptare dhe kryetarit të AS-s me kryeministrin kosovar Albin Kurtin, u tha se është biseduar për kandidatin e Përbashkët Shqiptar për president. Megjithatë, biseda është zhvilluar edhe për mundësinë e bashkangjitjes së kreut të AS-s Arben Taravarit tek Len. Detajet tjera Albi Qamili nga Lëvizja Beza thotë se do të dihen deri në fund të javës. Nuk mund të themi se ka marrëveshje, por në parim ka një dakordsi. Brenda javës apo ka fundi javës do të jeni të njoftuar me për detaj. Ketë me aliancën për shqiptarët apo vetëm me zotrin Taravarin?
nuk mund të shpalos detaje tjera, thash mbrenda javës, ka fundi javës do t'jeni të njoftuar me detaje. Ndërkaq ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti thotë se kryetari Taravari ka zhvilluar takim edhe me kryetarin e BDI-s, ashtu sikur edhe me përfaqësuesit e LEN, pra nuk kanë asgjë për të fshehur. Ne nuk im pshehin ato, jemi të ku disa herë kryetari partisë edhe me kryetarin e BDI-s Alia Meti, edhe me përfaqësuesit e tash opozitës që quen. LEN nuk pshehin asu. Një ditë më parë, liderët e partive të Lëvizjes Besa, Lëvizjes Demokratike dhe Alternativës, si dhe kryetari Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, ishin në Prishtinë në takim me kryeministrin Albin Kurti. Nga shërbimi për media i kryeministrit Kurti thanë se veç tjerash, katër udhëhecit kanë shprehur propozimin e tyre për një president të Maqedonisë së Veriut, i cili sipas tyre mishëron bashkëtesën mes etnive dhe garanton rrugën europiane të Maqedonisë së Veriut. Nga 56 iniciativa për fillimin e procedurës për ndjekje penale të përpiluara nga Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit, asnjë nuk është proceduar. Kryetarja e Komisionit, Biljana Ivanovska, vlerëson se përgjigja duhet të tu drejtuhet organeve gjyqësore, ku sipas saj duhet ndryshime rrënjësore, dhe se çdo institucion duhet të bëjë detyrën konform kompetencave. Kryetarja Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit, Biljana Ivanovska, në një konferencë për media me rastin e përfundimit të mandatit, ka deklaruar se nga 56 iniciativa për fillimin e procedurës për ndjekje penale, asnjë nuk është proceduar. Sipas saj, Komisioni Shtetror për Parandalimin e Korrupsionit gjatë mandatit 5 vjeçar ka ngritur gjithsej 2872 lënd, prej të cilave 2688 janë bazuar në raporte nga fusha e parandalimit të korrupsionit dhe 84 lënd janë ngritur me iniciativë të tij. Me këtë, Ivanovska informon se janë zgjidhur 2451 lëndë dhe janë dorëzuar 59 iniciativa për përcaktimin e përgjegjësisë së drejtuesve dhe zyrtarëve dhe 56 iniciativa për iniciimin e procedurës për ndjekje penale, ndërsa ajo shtoi se asnjë iniciativë për ndjekje penale nuk është ndjekur penalisht. Nga iniciativa tona për ndjekje penale të dorëzuara në prokuroritë publike, deri më tani në gjykat nuk ka arritur asnjë vendim i prokurorisë publike, jo vetëm nga kjo përbërje, por nga ekzistenca e këtij institucioni që nga viti 2002, me përjashtim të Baçilo, janë gjithsej mbi 200 iniciativa për ndjekje penale që kanë dalë prej këtu në 20 vitet e fundit që ka ekzistuar ky institucion. Për asë se çfarë duhet të bëtë në të armën që të ndryshoj kjo situatë, Ivanovska vlerëson se pyetja duhet të drejtohet organeve gjyqësore, ku, si që tha, duhet të ndryshime rrënjësore dhe se çdo institucion duhet të bëjë detyrën konform kompetencave. Përbërja aktuale e Komisionit Antikorrupsion dhe të mbaj edhe një seancë të hënën në suazat të mandatit. E pyetur se me çfarë janë më të kënaqur në punën e tyre, ajo përmendi 56 iniciativat për fillimin e procedurës për ndjekje penale dhe 59 iniciativat për përcaktimin e përgjegjësisë së drejtuesve dhe zyrtarëve, të cilat, thot ajo, praktikisht janë iniciativa për shkarkimin e zyrtarëve të rangut të lartë. Të gjithë i referohen zyrtarëve të profilit të lartë dhe se gjithë mbështeten me materiale provuese që prokuroria duhet i kishte parasysh, jo për t'i trajtuar si kallëzim nga një qytetar i thjeshtë, sepse disa nga këto gjetje mbështeten në raportet e auditimit. Jemi krenare edhe për të gjitha iniciativat në gjykatën kushtetuese, edhe pse u refuzuan, ne mbajtëm iniciativën për ish presidentin dhe për Baçel dhe Enka, për miratimin e ligjit pas një procedure të shkurtër, sepse shkelet kushtetuta, por kështu funksionon shteti. Më tepër që duhet të ndryshoj. Në lidhje me se a janë përballur me presione apo kërcënime gjatë mandatit të tyre, ajo thotë se nuk janë përballur me situata të tilla, por edhe se qëndrimi i tyre i deklaruar publikisht ka qenë një lloj bariere për tentativa të tilla të mundshme. Deputetët nga radhët e VMRO-s do të dorëzojnë 21 amendamente për propozim ligjin për nënpunës administrative, i cili pritet të miratohet me procedurë të shkurtuar me flamurin europian. Ndërkohë, drejtuesit e lidhjes së sindikatave të Maqedonisë vlerësojnë se është shkatërruese të propozohet një ligj që do ta eliminojë ligjin për marrëdhëniet e punës.
Grupi i deputetëve të VMRO DPMNE-s njoftojnë se do të dorëzojnë 21 amandamente për propozim ligjin për nënpunës administrativ, i cili është në procedurë kuvendore dhe duhet të miratohet me procedurë të shkurtuar me flamur evropian. Ligji do të debatohet sot për të dytën ditë në Komisionin Kuvendor për çështje evropiane, ndërsa sindikata dje kërkuan debat publik më të gjerë. Për këtë çështje drejtuesit e lidhjes së sindikateve të Maqedonisë kanë pasur me deputetin nga radhët e VMRO. Kryetari i lidhjes Slobodan Tredafilo konsideron se është shkatruese të propozohet një ligj që do të eliminojë ligjin për marrëdhëniet e punës. Me këtë zgjidhje ligjore, siç thekson ai, punëtorët bëhen sklavë modern të cilëve duhet t'u paguhet kontribute prej rreth 290 denar në ditë dhe punëdhënësi do t'i punësojë dhe i shkarkojë kur të dojë. Është e palejueshme në Maqedoninë e shekullit 21, në një vend kandidat për antarësim në BE, të rikthehet edhe të zyrtarizohet një ekonomi jo formale. Pse? Sepse ne duam të legalizojmë gjithçka që është e palitshme në këtë shoqëri dhe në atë mënyrë të themi se nuk kemi më fenomene të palitshme. Është shkatruese të propozosh legjislacion për të eliminuar ligjin për marrëdhëniet e punës. Është shkatruese të bësh deklarata dhe të thuaj se një zgjidhje e tillë ligjore do të shtrijë mbulimin në të gjitha punët e tjera, përkatësisht në të gjitha aktivitetet e tjera. Kryetari i sindikatës theksoi se kanë vërejtje serioze edhe për faktin që sindikatat nuk janë të përfshira në krijimin e rezultatit. Ai shtoi se kanë kërkuar që të jenë pjesëmarrës në seancën e komisionit dhe se këto vërejtje ja kanë dhënë kryeministrave, ministrave dhe sipas kryetarit, këtë vërejtje duhet të dëgjojnë edhe deputetët. Mbi 4 milion euro do t'i ndajë qeveria këtë vit për të financuar bljerjen e inventereve për qytetarët. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi seroi se do të ndajë 7000 voucher për ambistrit në vend. Shpalljet për këtë qëllim, siç bëri të ditur Bekteshi, do të publikohen nesër në web faqen e Ministrisë së Ekonomisë dhe zgjat 20 ditë. Ministria e Ekonomisë do të ndajë 7000 voucher për ambistrit në vend për blerjen e inverterëve, njoftoi ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi. Ai tha se në lidhje me këtë janë paraparë mbi 4 milion euro me qëllim të nxitjes së efikasitetit energjetik. Shpalljet për këtë qëllim, siç bëri të ditur Bekteshi, do të publikohen nesër në web faqen e Ministrisë së Ekonomisë dhe shpallja zgjat 20 ditë nga dita e publikimit, me mundësi vazhdimi për 15 ditë në rast se numri të pamjaftueshëm të kërkesave të pranuara. Një person nga një familje mund të paraqesë vetëm një kërkesë për dhënien e certifikatës, një kupon për blerjen dhe instalimin e kondicionerëve inverter me efikasitet të lartë. Një familje mund të aplikojë vetëm për një nga programet, ose programin për mbrojtjen e konsumatorëve të energjisë në nevojë, ose për programin stimulues për eficiencën e energjisë, thaj. Ministria e Ekonomisë nga nesër do të ndajë voucher për anvisrit në Republikën e Maqedonisë së Veriut në vlerë prej 25.000 denar, me vetëm qëllim që të nxisë efikasitetin energjetik dhe në këtë mënyrë të ndikojë pozitivisht në rritjen e standardit jetësor të tyre, por edhe në uljen e kostos së jetesës marë parasysh inverterët të cilët kanë një efikasitet më të lartë nga mënyra e ngrohjes apo e ftohjes të cilën e kanë të instaluar për momentin anvisrit në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Andaj janë paraparë mbi 4 milion euro dhe janë paraparë mbi 7000 voucher të cilët do ndahen nga Ministria e Ekonomisë për kategori të caktuara të cilët janë paraparë në thirrjen publike dhe në këtë mënyrë, në mënyrë transparente, do të mund të shpërndahen po të njëjtat. Bekteshi njoftoi se sipas programit për mbrojtjen e konsumatorëve në nevojë, personat me të ardhurat të ulta për një person të vetëm, me të ardhurat totale deri në 21.000 denar, familjet me 2 anëtar me të ardhurat totale prej 30.000 denar dhe familjet me 3 anëtar me të ardhurat totale prej 35.000 denar, do të mund të marrin kupon në vlerë prej 27.000 denar bruto për familje, përfshir të vëshën për blerjen dhe instalimin e kondicionerëve inverter me efikasitet të lartë. Si dhe personat me të ardhura të ulta për një familje 4 antareshe, me të ardhura totale prej 20.000 denar dhe një familje me 5 antare më shumë, me të ardhura totale prej 25.000 denar, mund të marrin kupon për kondicioner inverter në vlerë prej 30.000 denar.
Si pas programit për nëzitjen e efikasitetit energetik të anvisërit, voucherat në vler prej 25.000 denar do t'ju jepen anvisërive që jetojnë në teritorin e komunave të rajonit të Pelagonis dhe rajonit Jug Perëndimor. Kupona në vler prej 23.000 denar për anvisërit do t'ju jepen anvisërive që jetojnë në rajonin e Shkupit, Lindjes, Jug Lindjes, Veri Lindjes, Vardarit dhe Pologut, për të cilët janë planifikuar gjithsej 110 milion denar. Bekteshi theksoi se për të marrë pjesë në këtë shpallje publike, familjet në 3 vitet e fundit kalendarik nuk duhet të kenë përdorur fonde nga asnjë burim për të kompenzuar shpenzimet për pajisjet e ngrohjes, soba me pelet ose kondicioner inverter me efikasitet të lartë të mos kenë lidhje me ngrohjen qendrore të qytetit në vendin e banimit, ku do të vendoset pajisja. Gjithashtu, pajisja do të duhet të blihet dhe instalohet gjatë vitit 2024. Një numër i madh i qytetarëve janë ankuar për fatura shumë të larta të energjisë elektrike për muajin dhjetor. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi deklaroi se ambistritë dhe konsumatorët e vegjël kanë të drejtë ankese në Komisionin Rregullator të Energjetikës. Nuk besoi se ka rritje çmimesh më shumë se sa është përcaktuar nga Komisioni Rregullator Energjetik, por qytetarët kanë gjithmonë të drejtë të ankohen, deklaroi Bekteshi. Ministri i Ekonomisë Krishnik Bekteshi në konferencën e sotme për media, duke ju përgjigjur pyetjes së gazetarëve se një numër i madh i qytetarëve ankohen për fatura shumë të larta të energjisë elektrike për muajin dhjetor, tha se ambistrit dhe konsumatorët e vegjël kanë të drejtë ankese në Komisionin Rregullator të Energjisë. Nuk besoj se ka rritje çmimesh më shumë se sa është përcaktuar nga Komisioni Rregullator Energjetik, por qytetarët kanë gjithmonë të drejtë të ankohen në komision dhe i ftojnë nëse mendojnë se kanë ndonjë gabim apo keq përdorim, ta denoncojnë dhe do të zgjidhet më njëherë. Bekteshi shtoi më tej se ligjërisht çmimi i energjisë elektrike për ambistrit dhe konsumatorët e vegjël nuk mund të ndryshohet deri më një korrik dhe se nuk pret të rritet as pas kësaj date, sipas informacioneve që ka për kostot e kompanive kryesore të energjisë. Në klinikën e urologjisë është kryer transplanti i 500 veshkës në shëndetësinë publike. Ministri i Shëndetësisë Fatmir Mexhiti, i cili sot ka vizituar këtë klinikë, deklaroi se në muajin dhjetor është kryer me sukses transplanti jubilar i veshkës tek një paciente 25 vjeçare, e cila ishte në gjendje të rëndë. Veçanërisht më vjen mirë që pas operacionit dhe ecurisë postoperative, sot ajo është në gjendje të mirë shëndetësore dhe dal nga dal po i kthehet aktiviteteve të përditshme, tha Mexhiti. I pari i shëndetësisë i dërgoi urime të mëdha drejtoreve të klinikës, koordinatorit kombëtar të transplantit dhe gjithë ekipit profesional për rezultatet e shkëlqyera të arritura gjatë të gjithë këtyre viteve të fundit. Mexhiti gjithashtu tha se dhurimi i organeve përfaqëson një nga arritjet më të mëdha në mjekësi. Dhurimi i organeve shpëton jetë dhe si që tha i, jam krenar që ndërgjegjësimi dhe rëndësia po rritet. Ish myftyu dhe myftyu aktual i Tetovës janë përplasur sot para dyerve të myftynisë Tetovës. Ish myftyu Qenin Esimi nuk e ka lejuar të hyjë në myftyni Seval Xhemailin të emruar si myftyu nga ana e BFI-së. BFI akuzon Qenin Esimin për uzurpim të objekteve të myftynisë, ndërsa myftynia thotë se nuk punojnë për shkak të pastrimit të objektit. Mëngjesin e sotëm janë shkaktuar tensione në myftinin e Tetovës. Kjo pasi myftyu i zgjidhur nga Bashkësia Fetare Islame, Selver Xhemaili, tentoi të futet në objektin e myftinis, ndërsa ka hasur në rezistencë nga disa persona dhe ish myftyu Qenin Esimi. Para objektit të myftinis së Tetovës kishte edhe forca policore, ndërsa dy myftit janë marrë në pyetje nga policia. Bashkësia Fetare Islame në Maqedoninë e Veriut ka reaguar për ngjarjet e sotme në myftinin e Tetovës, ku e akuzojnë Qenin Esimin për uzurpim të objekteve të myftisë.
Nesimi është shkarkuar nga pozita e miftyut për shkak të mos koordinimit të aktiviteteve me BFI-n dhe se mbajtja e mbledhjeve të miftynis nga miftyu i shkarkuar automatikisht është e pavlefshme, por edhe për faktin se vendimet dhe sjella janë të pavlefshme, sepse konform kushtetutës të BFI-s, çdo mbledhje ku nuk ftohet riaseti i BFI-s, mbledhja dhe vendimet e saj janë jo legjitime. BFI kërkon nga organet e rendit që të zgjidhin këtë situatë në bazë të akteve normative, ndërka që nga Myftinia e Tetovës përmes një njoftimi në faqen zyrtare në Facebook, thonë se sot zyrat e myftinisë nuk do të punojnë, pasi që do të bëhet pastrim general i objektit. Në ndërkohë, kujtojmë që javë më parë, BFI shkarkoi nga detyra e myftyut të Tetovës Qani Nesimin, i cili nuk u pajtua me vendimin. Vazhdojmë me lajmet e rajonit. Guvernatori i Bankës Qendrore të Kosovës, Ahmet Ismaili, deklaroi që nga nesër do të hyjë në fuqi vendimi për dinarin serb. Nga nesër, kudo që të hyjë një mjet, duhet me qenë i një banke të licensuar që ka leje prej nesh. Nuk mundit askush me transportu kesh në Kosovë dhe jashtë Kosovës. Qëllimi kryesor është me rregullu sektorin financiar, me ruajt integritetin e tij, me ruajt nga këto fenomene që ju i dini, po ashtu shpërlarja e paras, financimi i terrorizmit, tha Ismaili. A i shtoi se vendimi është në përputhje me nenin e 11 të kushtetutës së Republikës së Kosovës. Pozita e bankës nuk është politike, ne vendosim rregulla dhe ato duhet të zbatuar, dhe theksoi ai. Edhe kryeministri Albin Kurti ka thënë se vendimet e Bankës Qendrore të Kosovës janë të pavarura dhe i tillë është edhe ai për ndalimin e qarkullimit të dinarit të serb në Kosovë. Kurti ka deklaruar se rregulloret dhe vendimet e bankës janë plotësisht në pajtim me kushtetutën dhe ligjet e Kosovës. Vendimet e bankës janë të pavarura dhe banka është institucion i pavarur. Rregulloret që ata i miratojnë janë krejtësisht në përputhje me ligjet dhe kushtetutën e Kosovës. Unë besoj se duhet të lëmë të qetë Bankën Qendrore dhe guvernatorin Ahmet Ismailin që ta bëj punën e tij, ashtu siç e ka fituar besimin në Kuvendin e Republikës sonë, tha ai. Në një shkollë në Beit Lahia, në veri të ripit të Gazës, janë gjetur trupat e pajet të 30 palestinezëve me duar dhe sy të lidhur, transmeton Anadolu. Dëshmitarët okular në vendngjarje deklaruan se duart dhe syt e të vrarërve ishin të lidhur. Shoqata e të burgosurve i quajti këtë situatë si një tregues të qartë se Izraeli këta njerëz ku fomat e të cilave u gjetën i ekzekutoi në terren. Në deklaratë thekson se të dhënat për ekzekutimet e palestinezëve të ndalur në Gaza janë shtuar për faktin se krimi i gjenocidit dhe zhdukja me forcë e të arrestuarve në Gaza ka vazhduar për 117 ditë, ndërkaq që Ministria e Shëndetësisë në Gaza njoftoi se numri i të vrarërve nga sulmet izraelite në enklavën e rrethuar palestineze është rritur në 26.900. Në deklarat thuhet gjithashtu se 65.900 dhe 49 persona të tjerë janë plagosur në sulmet, duke theksuar se në 24 orët e fundit ushtria izraelite kreu 16 masakra në të gjithë ripin e Gazës, duke lënë 150 të vdekur dhe 313 të tjerë të plagosur. Sipas OKB-s, rreth 85% e banorëve të Gazës janë zhvendosur nga sulmi izraelit, të gjithë përballen me pasiguri ushqimore. Qindra mijëra njerëz jetojnë pas tre, ndërsa më pak se gjysma e kamionit në vendima po hyjnë në territor se sa përpara fillimit të konfliktit. Ministria e Mbrojtjes së Rusisë njoftoi se 195 ushtar ukrainas u liruan reciprokisht si pjesë e shkëmbimit të të burgosurve me Ukrainën, transmeton Anadolu. Në deklarat nga ministria thuhet se ka patur një shkëmbim të burgosurish mes Rusisë dhe Ukrainës. Si rezultati procesit të negociatave, 195 ushtar rus u kthyer nga tokat nën kontrollin e administratës së Kievit. Në këmbim u dorëzuan 195 ushtar të forcave të armatosura të Ukrainës. Ushtarët rus do të transportohen në Moskë me avion për të marrë mjekim në qendrat shëndetësore që lidhen me ministrin. Ushtarëve të liruar do të ofrohet mbështetje mjekësore dhe psikologjike, thuhet në deklaratë.
presidenti ukrainas Vladimir Zelenski dha një deklarat në mediat sociale në lidhje me shkëmbimin e të burgosurve. 207 ushtar dhe civil tan u kthyen në shtëpi, ne do të kthejmë të gjithë ata që u kapën, vazhdojmë punimet në këtë drejtim, tha ai. Ministria Ruse e Mbrojtjes më 24 janar njoftoi se një avion rus ku kishte të burgosur Ukrainas u godit në rajonin e Belogrodit nga një raketë e lëshuar nga Ukraina. Në deklarat thuhet se avioni kishte një ekipazh prej 6 personash, 65 ushtarak Ukrainas të kapur gjatë luftimeve dhe 3 ushtar rus që i shoqërolin. I gjithë ekipazhi dhe pasagjerët e avionit humbën jetën. Fermierët francez dhe belg vendosën 10 blokada në autostrada dhe në rrugat hyrëse në një port të madh kontenjerësh të mërkurën, për të bërë presion qeverive që të lehtësojnë rregullat mjedisore dhe të mbrojnë ato nga rritja e kostove dhe importet e lira. Protestat janë përhapur në të gjithë Evropën, fermerët spanjollë thanë se do t'i bashkohen lëvizjes, ndërsa 1000 fermer italian po planifikojnë të marrin pjesë në mitingjet në Bruxelles të njëjtën për të nxitur liderët e PE-s që të takohen në kryeqytet për të vepruar. Fermerët gjerman dhe rumun me ankesa të ngjashme kanë marrë gjithashtu masa. Fermerët thonë se nuk po paguhen se a duhet, janë të mbytur nga taksat dhe rregullat e gjelbërta dhe për ballen me konkurrencë të pandershme nga jashtë. Të mërkurën, komisionerët evropian propozuan kufizimin e importeve bujqësore nga Ukraina dhe fleksibilitet më të madh mbi rregullat për tokën, djerë në një përpjekje për të shuar protestën. Të ardhurat e Turqisë nga turizmi arritën në 54.3 miliard dolar në vitin 2023, një rritje prej 16.9% në bazë vjetore, njoftoi të mërkurën Instituti i Statistikave Turke. Numri i përgjithshëm i vizitorëve përfshir shtetasit turq që jeton jashtë ishte 57 milion në vitin 2023, duke rritur me 11.1% në bazë vjetore. Vetëm në 3 mujorin në fundit, ardhurat nga turizmi u rritën me 6.8% në 12.27 miliard dolar, me numrin e vizitorëve në 12.4 milion, me një rritje prej 4.1% krahasuar me të njëjtën 3 mujor të vitit të 2022. Vitin e kaluar, numri i shtetasve turq që vizituan vendet e huaja u rrit në 52.3% në 11.6 milion, ndërsa shpenzimet mesatare ishin 639 dollar për frym. Shikues të nderuar, këtu përfundojmë edicionin informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen dhe bashkëmirupafshim.